du i kaloni festat këtë vit? Apo e ndini në pak atmosferën e festave, si dhe ato shpenzoni më shumë apo më pak se vitin e kaluar? Të duhet ty? Ku që ti? Për apë të ngërë është gufti. Gufti, gufti, gufti. Janë doktor, më i bëjtë këtë më dojë. Ku ka vesh i vjetë? Në këtë pandemin. Ska më vjekë, kështë paska speca. Asho, fest. Në dojë festoni? Jo, jo. Na lini rratë, sa fest dhe bëme. Ku të i kalojmë? Nuk ka vënde ku t'i kalojmë, në për rrugën, në për asë shtëpi, nuk kemi asë familje, asë vënd ku t'putëm. Për rrugën. Qa t'bëjmë? Ne mira kemi. A ke kërkuar ndihmë shtetit? Po ke ja kemi kërkuar, shteti nuk të ndihmon. Shteti është ai që nuk na... Edhe një punë, edhe një diçka që e kërkojmë, e bëjmë në jotët nuk ka. Nuk kena pjesë kafe në mëngjesit. Po ku dhe kalujem mërë? Ja, me Covid-i dhe i kalujem. Po e ekonomia dhe e mirë, apo nuk e shëtë? Po që e pyrëtë, ore, më kejtë ku të shkoj? Vestët, më kotollu të e me më qpi. Në shkoj? E? Familjen e në kusë, apo të shkoj? Në shpi, pra, si thoni ju shpis? Shpi, në shpi? Familje në ushë, apo ja? Në shpi të shpi u, të doftoni njerës? Ku ka njerës, ku ka njerës, më dhe shkoj, ku e punë. Iko e pun që u grumë më është i ka 100 vetë, s'ka mo. Po përse e përket ekonomisë është zoni më shumë më pasë që në kaluarë? Paj, sa i kemi atë hapin. 200.000 lekë pension morim, ajtë do prishim. Pishallën e epidiramën në i shpërbim mirë, s'na va prap mirë. Po e ndinin në pak, po atmosferën i fejtë të në vjetë atë? A s'ka mo, ka vëtë vjetë, që dhe 30 vjetë ka që mirë mo. 30 vjetë fiks, që kur ka një demokraci i thonë që, që atërës njërë mo fejtë. A i që ka e bo, a i që s'ka ne përshemë që jemi pensionista, ne bëjmë paromë. Nuk e shetë po bojme, po prishin të union. E qarë vitri dhe bojme... Po, mirë besojnë, mirë besojnë. Si mirë besojnë? Mërë si duan kjo vit i vështirë, po teme se mirë do... Në shtëpje, po? Me shpresë e me besim në shpina, kjo i shpërë do dalim. Përse për këtë ekonomisë do jetë më lartë apo më poshtë të një galuar? Të që ekonomisë, se cili ka takatën e vetë me vjenë, nuk mund të predish, po... Individualisht, besoj se shumë mirë do të e kalojmë. Kurse ekonomia ka rënë, si që dëgjojmë nga lajmet nga tëra, do më në përgjithësi. Ju dhe ndinjë atmosferën e festave, apo akoma? Po themë se atmosferën duhet jetë brenda shpirtit të njeri jo, në përgjithësi. Njeri jo duhet jetë me besime dhe me shpresë për të ardhëmën. Se nuk është fundi kërë, në fundi i botës kërë i dhonë lafit. Një virus, si që kemi dëgjuar edhe ka patur e para 100 vjetës problemet të tila me sëmundje që kam patur emrat të tjerë, me viruse, që e kanë të i kaluar, sepse dhe një ka shpresën, ka besimin, të vetja, dhe në qëse fatalizohet, qëse to se erdi fundit e që do më nëvo bëtë që po bëtë, njërzimi ka kaluar luftre, ka kaluar gjitha to situatet vështirët. Beso se kanë qenë shumë të vështirët dhe këto janë. Luftre, dytë pëtërore, luftre, parë pëtërore. Të duhe shtipu që lidi kanë luftre me këto. Kujtë djetë edhe në kuptime filozofike, ose në mendime në njëriut, mund djetë edhe një gjë që s'ka një gjë dhe një gjë tjetër, dhe një gjë dhe njëriut duhet jetë shumë një kujdesim për të. Falenderit. Falenderit dhe ju. Në tjera në shpi? Në shtëpi. Do fisni familjarët e tjere, po fjeshtë? Jo, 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 vetë familjen. Po përse e përkejt ekonomisë, do shpenzoni më shumë të vita, po më pa? Normale, me, normale. Ani sa me dhe do shumë. Mirë të dhe një, këso mirë. Në shtëpi, apo? Në shtëpi. Po përse e përkejt shpenzimeve, do shpenzoni më shumë të vita, po më pak? Pa tjetë bugjeti. Tu më tjera. Po ekonomia do ardoni më shumë më pak? Shikoj nuk e dish se për sektori do të. Gjithsesi, besoj se do festojmë diçka. Shpi. Në shpi? Me familjen në ngushtë apo doktorin edhe familjarët e tjerë? Familje në ngushtë,
Familje të mu, që kam, banor, pjestar të fëqti. Përse e të këtë ekonomisë do, të ndonë në shumë o pasë të në kaluar? Tu pa, tu bo, ku di gjejsh? Dhe kam të kuar? Po pa tjetër? Të shpia, të shpia, e kam kalu gjithë më të shtëpia ime. Po përsa i përket shpia në do, të ndonë në shumë o pasë të në kaluar? Po, sigurisht më pak. Më pak. Ndjet më pak ata se janë. Mund duket ngjyrë errë, gri errë, mos më thën errë sirkë. Kur shikoj sheshin në Skënderbej, atë pemën e madhe ditëtrim duket monumenti e ndërhojës që e rrëzum dhe më duket më e rrësirsat se në atë kohë. Më duket më e rrësirë. Vallai nuk është atë fort atë atmosferë e mirë. Po zakonisht për këto gjëra se vrasë mendin, që të kemë dhe të avu.